Gjyshja i ikën të luaj bigjoz, fëmia 5 vjeç vdes nga i nxehti brenda në makinë. Gjyshja e braktisë brenda makinës në diell për 6 orë, voglushi gjen vdekjen. 5 vjeçari Maddox Ryan Durbin u mbyll brenda në makinë nga gjyshja e tij në Hara, të Oklahoma, SBA, e cila shkoi të luante bigjoz, e cila pra shkoi të luante bigjoz në një kazino për ta gjetur në kthim të vdekur. 50 vjeçaria u akuzua për vrasjen e nipit të saj dhe në seancën e të premtes që lan pas u dënua me 17 vite burg. Gruas, Alana Gjean, 50 vjeç, i ishte lënë fëmia në kujdesari nga prindrit, por ajo e neglizhoi. Trupi i pajeti foshin, u pikas nga kalimtar të rastit, por pavarësisht lajmërimit të ndihmës së shpejtë, ai gjeti vdekjen. Gjyshja, pasi u mor në pyetje, pranoi në gjykatë se e kishte braktisur nipin atë ditë vere të vitit 2018.